Zgjedhje do të ketë edhe këtë të djel, por këtë radhë brenda lidhjes demokratiket Kosovës. LDK do të zgjedhë kryetarin e rritë partisi, cili do të jetë i katër të lideri këti subjekti politiki të meluar në vitin 1989. Dheri tash, tre kandidate kanë shpalur garën për të parin e LDK-së. Anton Quni, Lumir Abdigjiku e Lutfi Aziri, por se kësaj gare mund të shtohen edhe emrat të tjerë. Kandidaturat e tyre në mblidhjën e djeshme të kryesis i paracitën dy kandidat, Lutfi Haziri e Lumira Abdijiku. Por so gjatë ditës, kandidaturën e ti të paracitur e konfirmoj edhe Anton Cuni për e të kënë një përgjigje me shkrim. Ndërsa Lumira Abdijiku në rjetin social Facebook shkrojë se shtëpia politike duhet të ringrihet e ta përfaqsojë sërish vendin me njërës të ndeshëm, të dishëm e puntorë. A i tutje bëri me dije se për të imbështetje së votuezve që ka marë sërish, ditëve të fundit nga antare mbështetës të LDK-s, ka marë kërkes për t'i prirë ndryshimit të madhë. Si pas ti, do të ketë garë dhe garë të drejtë, e një gjëtë t'ilë mund t'a bëj veç LDK. A i fton të gjithë bashkëmendimtarët në këtë parti t'i bashkohë në këtë rukëtim të ri. Kandidaturën e ti për kryetar të LDK-s në mbledhën e djeshme të partis e paraciti edhe në kryetari i LDK-s, Lutfi Haziri. Në një përgjigje me shkrim për e të kënë, Lutfi Haziri tha se pas ditën e nesërme do t'i bëj të hapura synimet e ti rrëth kandidaturës për kryetar të partis. Lidhja demokratike e Kosovës ka shkruar se edhe në ditët e arshme do të ketë kandidaturat të tjera, të cilat do të paraciten. Të djela e arshme të datës 14 mars do të mbatë ku vendis gjedhori LDK-s, ku edhe pritet zgjedhja e kryetari të ri.